Undi gjoja ndiqja shumë një mik timin që e du fort, me gjithë se zbi dakord me të kërkon. Petro Koç. A ka mik mu? Po pse Petro ka qenë qadrë? Jo! Petro s'ka qenë qadrë. Petro e ashtë nga ato tipat vetë sakrifikus. Aha. Që sakrifikon vetën dhe partinë e vetë për partinë mëm. Rakë, për PS-n. E ka shkri PS-v në atë njëshin që jeshtë për atë PS-s. E ka shkri, a ka dhanë PS-s. Gjitha. Por Petro e anon mu i reshtë kishte status e... Po bëjnë dhe atë shtatën, po vritën, po pritën, po... Minzini pak statuset e Petros 3 mujë reshtë. 21 prill, që të shpëtojnë prapanicat e tyre nga drejtësia e re, janë gati të aqojnë vendin luftë civile. Falë, a petin e gjopë luftë civile? Po bo, pash. Kuj? Ishin të tazoj që po hashin që... A ki po film ti? A, filmin. Film e luftë civile, po. Tjetër status, kjo ishte 21 prill. 7 maj, PD kërkon zgjidhje fshatshe dhe jo zgjidhje të ligjshme institucionale. Vazhdojmë tjetra. Petro, miku im. Basha po e tërheq zvar PD-n drejt të shkuarës me datë 3 maj. Të shkuara PD-s, do me thonë e ka fjallën 97, 98. Vazhdojmë Petro ja. PD e droguar nga Berisha, i ka hapur luftë Shqipërisë. Po me datë 3 maj. 12 natës. Këthemi e, se ishte ora 0008 sekonda. Fix. Fix më të mëratës. I ka hapë PD e droguar nga Berisha. Peto, ta shtë edhe qofte drogume për Berisha, nuk ashtë pa ashtë drogume për Rams, se i ka bërë tonë Shqipërinë hashash. Prej sajes, sa i mirë të ahirit që ta mulloj Shqipërinë hashash. Me të thanë drejtëm, Berisha e kërra në pozitë. Të kishtë mjallë në i parcele, kishtë rrasë në burgë me zidot, të kishtë prit, po se kini gjetë, se ta kishtë kapë mirut së burgut. Nese, vazhdojmë, thyrit për luftë, që krimi dhe PD nginjen mirë në kriza, dhe kur s'ka i kriojnë, isë të gjashtë prilke, e vjetër, që atje krim. Vazhdojmë, Petroja, PD shqiptarëve, e janë i luem në atë 7-tash, me i 7 prilë. Ta si 2007 është të më thamë se cilit morë automatikun, bumet, revolet, thikët me helme pa helme, gjokësoret, kalashnikovat, 12.7 shat e me t'ja fut njëni tjetët, Nuk po berën e mame status, me statuset e Petros, për që nëllit të remu i qatë? Ma nxjera të foto të djetëva. Këte e kam filmu, e kam fotografu unë me dorë time, ja. Imaginojë sa dhunshme ishte qadra, sa u futte, në Shkodër i thonë trumcak, këte i thonë harabel, në mes qadrës, pa ju drillë qërpiku, pa i ba tërë qërpiku, ky trumcak kriminel. I armatos. Ky trumcak i armatosun, ka qenë gjëja mëdhë dhunshme që ka prodhu qadra. Të majtë të djathë duhet jemi koshjen që kjo ishte dhuna ma e madhe që ka prodhu qatë e ishin farë të lullit dilin të bërtojnë.